në lërmishmërinë e aktiviteteve artistike dhe kulturore në këto ditëvere në Elbasan. U organizua edhe edicioni i dytë i koncertit Dritëstate Xhevahir, Orkestra e Harqeve, dhe të ftuarit special me sopranon Ulpiana Aliaj, këngëtaren Elina Duni, Rob Luft and Ethnic Band, dhuruan plot emocione për publikun e prenishëm në sallën e teatrit Skampa. Përveç emocioneve të interpretimit para publikut elbasanas, e veçanta e kësaj mbrëmje ishte edhe nderimi me mirënjohja e qytetit, nga kryetari i bashkisë së Elbasanit për artistët Ulpiana Aliaj dhe Elina Duni. Vajza, në që e mi kemi tona, dhe kemi të Elbasanit, mini muzikë fantastike, të arrire në gjithë skena ndërkombëtare. Një vlerë për qytetin e Elbasanit që i kemi sot, përse dhe mos i kemi në ditën e verës, në vigjilit ditës verës, por që e kanë edhe gjakën Elbasanit që i rrjet në venat e veta. Të dyja familje të mirë artistësh, kemi pasur rastin të kemi këtu në këtë skenë të gjithë familje të rritur këtu, të dhëmë mbas spektatorit Elbasanas, ai shumë kanë dashur, ai shumë e duan dhe janë bindur, edhe vajzat tona të dhëruara e duan pa fund këtë qytet, prandaj janë këtu sot. Shumë faleminderit që na erdhët për ditën e verës, po na dëshironi një spektakël fantastik sot. Unë kisha besim ke Keli, ke Kel Marku është nga më të mirët që ne kemi. Dhe kisha besim që do t'i shihte ato këngët tona aq të bukura me atë repertorin ton fantastik për ta sjellë sot në prag të ditës verës në Elbasan, ku një sër aktivitetesh fakt na presin. Deri në 14 kemi një sër aktivitete kulturore, sportive, artistike dhe teatri Skampa si gjithmonë këllon nga emocionet dhe shumë faleminderit që ju kemi këtu sot. Vlerësim më të madh se sa publiku që ju duar troket, se sa një Elbasani tërë që ju do, besoj se nuk ka. Këto janë gjërat vogla që ne ndodhë. Faleminderit shumë edhe mirënjohje. Me motivacionin për kontribut të çmuar në promovimin e muzikës lirike, si qytetin tonë, ashtu edhe në skenën prestigjioze botërore, jepet titulli mirënjohje qytetit Ulpiana Aliaj. Kur gjendem në këtë skenë, ajo që ka ditë bëjmë më mirë dhe më me shumë dashuri është pikërisht të dëroj emocionet e zërin tim, por patjetër që ky është një moment shumë i veçantë. Jam shumë i mirë se në ratë të parë publikut, artidashës Elbasanas, pa tjetër familjes e cila ka rënjohur të kënë dashurin për këtë qytet dhe të gjitha ata bashkëpunëtorë që më kanë bërë pjesë të çdo eventi dhe që të ngjitëm në këtë skenë. Faleminderit zotë kryetari i bashkisë për mirënjohjen dhe vlerësimin. Faleminderit që keni qenë pjesë e rrugëtimit dhe duar trokitjeve tuaja. Me motivacionin për promovimin e muzikës popullore shqiptare nëpër botë dhe një stil e performancë origjinale në zhanrin etnofolk jazz, jepe titulli mirënjohje e qytetit Elina Dunit. Faleminderit shumë, kam dy fjalë. Spari për këtë teatr, teatrin Skampa, ku kam ardhur si fëmijë shumë e vogël, besoj 3-4 vjeç, për të parë shfaqjet e babait tim. Dhe gjithmonë prisja që njerëzit të dinin nga kur ishte bosh, hypja mbi skenë dhe filloja të këndoja dhe të ndroja dhe ndroja që ishte kështu plot dhe që gjithë njerëzit ndroja të rëkisë në një. Dhe sa herë që isha në Elbasan, isha gjithmonë në Vajza e Spiros. Ta shmëndë njerë, babi më thotë, ta shisjeme Vajza e Spiros, që jam unë babaj e Linës, por unë besoj që në Elbasan do ngelem gjithmonë Vajza e Spiros. Faleminderit shumë. Kjo mbrëmje artistike në Elbasan ishte magjike jo vetëm për shkak të pjesëmarrjes së artistëve të një niveli të lartë, por ajo lambresa edhe tek vetë ata që performuan në skenë. Unë ndjeva mirë, unë ndjeva e gëzuar dhe në fakt më bëqefi që bëj pjesë në një festë të cilën e feston vetëm Elbasani, dhe që është kaq e veçantë, e cila për mendimin tim dhe me siguri është një festë pagane, pra shumë e lashtë. Dhe po,
Më pëlqeu shumë ideja dhe ja ku jam. Publiku elbasanës, shumë i dashur, e shifja që duart rokiste ose që mbante ritmin, domethënë e do shumë gjërat ritmike. Ishte shumë bukur. Ky teatr gjithashtu ka shumë, domethënë një për mua, se e njoh që kur kam qenë shumë e vogël dhe ishte shumë bukur të kthehesha prapë këtu. I uroj Elbasanit shumë ditë të bukura vere, shumë gëzim dhe dashni. Undjeva e vlerësuar, undjeva domethënë e nderuar dhe është më pëlqeu shumë edhe fraza që ishte shkruar, motivacionin që ishte shkruar, më duk shumë i veçantë, i përpikt dhe undjeva e nderuar.